Ky fshat i vogël me rreth 120 shtëpi në zonën e Dragoashit është i veçantë për kah emri. I thonë rëndës. Për këtë ka rrëfime të ndryshme. Njëra është se banorët e parë erdhën nga mali Rencit që ndodhet në rrethin e Lezhës në Shqipëri, e tjetra ka të bëjë me faktin se ku ndodhet territorialisht fshati. Si mas zgajdhonave, thuhet se jemi fshat që tu në Rencë malit, thuhet se për Rencë malit Rencë. Mirë për tash matë u tjenë nuk di gajdhona. Këto mundën historija ta shpalosë. Emri ka qenë arsye pse në plot raste banorët e fshatit, që aktualisht janë rreth 400, u përballën me situata interesante, përfshirë edhe ato ku mosbesimi për ta ishte i theksuar. Kanë shku me ble, në vërtet me ble kije, ata nuk i kanë pas parët me veti, i ka marë veresije. Kur shkon të shpia, i djali, thot baba, a ishi të kijët po, thot kuja këshit, thot karafilit dhe shahinit për fshatit rrenës. Edhe ai veç ka hub shpresat. Kanë thonë konge për fshatit Rencë dhe po rreshe shumë. Pavarësisht emrit unik, Rencë si pas banoreve i dha Kosovës kuadro të përnjëmenta në shumë fusha. Janë të pak të mbi 20 mjek nga ky fshat që punojnë në Prizren e Dragash.